Luftë kundër Serbisë. Që tonë që na vynë ata. A muni që tha 200 kila? Tha shi, qëj. Po më nga, a muni ju, tha. Tonë duhet me qenë, tha, në dhi, ka një kilë dhe 200 vetë, shkoni të nga. As të një njeri nuk bën mi lo jashtë rrethit, tonë duhet me qenë në sistem dhe me ecë, as të një mos me alo Serbisë. E vërtet. Bravo. Kjo ishte diçka mrekulli. Sigurisht, po. Po, vërtet. Po sa vërtet nuk u konë lehtë me nejt Ibrahim Rugovës nga në atë kohë ju e keni rujt këtë shumë se e, ka pas edhe atentate presidenti Rugova. Si që, unë të Ibrahim Rugova dhe familja jonë, kem, unë i kom pas, e kam qenë pej disë të parë, pej themelimit, pej disë të parë, e deri në dekën, unë e kam qenë aty, bashkë vllazën, i kam pas mrapa, gjithë. Gjithë vllazën, sigurisht. Po, gjithë vllazën, të pathyshëm, kur asnjë sekond në luftën, E di. asnjë sekond nuk jem thy, se u konë e vetmja rrugë. A di ku e kom ditë? Mas pari ka qenë një familje. Si familja jam, 45 e kanë prej ati, babë edhe gjysh, edhe mu që ashtu. Do thotë si familje që kem pas, jem ko hasëm me Serbi, hasëm me komunizëm. Dhe akademik, akademin e ka pas pas veti. Në momente shtira, krejt qa ka njerëz të mendjes i ka rrethu pas veti. Rugova, Edhe nuk i sigurisht. kum po, po ju them, nuk i kum po, do sene të aj nuk i kum po që nuk është i paqë. Mas pari të lehtë nuk u interesu, veç kush i ka qu diçka, ka qu këtu që kanë pas për shpijet, se edhe të do E keni thonë të mirë, thu përpara, na kena luftu, kush ma shumë me dhonë, tash ta po luftojnë kush ma shumë me monë. Në atë ku, ta përmenëm, ne ke mojt referendumin, ne ke mojt, tana komunat e kanë mojt referendumin, pas një cent, so milion hargjohen të? Çfarë vullneti ka pas? 50 fshatra kanë ardhur të ndrimi, i kanë marrë materialin, ju kanë ecë kom, ju në shku e kanë mojt atë referendumin, edhe hallat që i kanë qenë kolici, kanë qenë me votu 99.9% kanë qenë pro shtetit të Kosovës, në vjetë kanë Serbisë. Populli mrekullueshëm. As amerikanët nuk e kanë pas ashtu popullin unik që e kem pas ne. S'diskutohet. Ne na u ka vy uniteti. Edhe ja kem arrit qëllimit në momentin që i kem bo popullin unik, jashtë e mrena. Edhe i kem bo miqtë e fort, kem ecë përpara s'ka mujt kush më na thy. Na e kena provu të 45-ën në Drenica, vetëm një na kon. E pranun ideologjinë slave, pranun komunizmin. Ti e kon kundra komunizmit? Unë jo jum ko, po ata më kanë Edhe ke dal Drenicë, këtë kush e kon kështu si Unë jum ko armik i komunizmit. Edhe je sot e kësaj dite. Po, armik i komunizmit, ajo kon rrugë e pa kry, rrugë slave, që të kaque në Beograd në Rusi. Kurse rruga e shqiptarisë ka qenë Prishtinë, Tiranë të Sali Berisha, edhe të Popa, edhe në Amerikë. Një me edhe Sali Berisha e ka, dhe me thonë, Qishtu ku? simpati, Na nuk jem tjetër, simpati nuk edhe jem gëzon tjetër. respekt jashtëzakonshëm për vëllezërit Geci. Se Edhe kam na- shumë mik edhe e kom taku shumë herë edhe më ka thonë që gëzon respekt Jo jashtëzakonshëm që për na jem familjen e taku ju. shumë herë, po jo, është një legjendë, është Sali Berisha do thotë kush që do krejt të kurtha, krejt të edhe me atë mosh, edhe ka fuqi, edhe ka energji, edhe tregon Për që- raportet e Berishës me Ibrahim Rugovën sigurisht kanë qenë të mira. Po kanë qenë të mira, ka pas një, do thonë edhe ai vetë e ka pranu, që ai e ka pas mirë, unë e kam pas keq, edhe ajo është Mo shumë Rugova e ka pas mirë? Po, e ka pranu vetë, e ka pranu. Rugova. Po. Edhe Ismail Kadareja ka pranu, Tonia kanë pranu. Sigurisht. Që një herë ka Ja thonë këtu të na do edhe s'e të kanë na pranu. tonë. Dore Këto- Xhepçuse do s'e kanë pranu. O, po nes. vallaj, nuk ka as të një, që, a ke po në një, edhe Albin Kurti theke se u përkul para gurit, për zdekti, u përkul, a ke po, Bravo, ashtu. e vërtet. A? S'ka as të një, hiç, hiç. A ka qenë gjenia, mos më paskon ai, mos më paskon ai me orientu marë. A kishë mujtë marë që tu? Kur? Me na i ru me miqtë tonë, me Sigurisht. miqtë, me i ru, me i ru ti. Plesht kanë thonë, babgjyshi jam atëre kish pas fort. Deri sot vjen dorë. Anglo-amerikanët. Anglo. Anglo, më anën me këto, anglo-amerikanët. Kur të bje Kosova në anglo-amerikanëve, shqiptaria i ka dyrë qelë. E vërtet. Edhe kjo është e vërtet, edhe kësaj rrugë ke mecë. Po. Na, kësaj rrugë ke mecë. Mendjes, rrugës, drejtimit, ai drejtim që u po, që u ka rrugë pa kry, u kon ull pa kry, edhe ke pas pasoja, ke pas edhe na, edhe gjatë luftës ke pas. Sigurisht, po si Fadil, deshta me dolë të një moment pak ma trishtues ta Se ti më kështu, the edhe po- një, e posh, po nuk të përgjegja. Më the përshëndetje me grusht, në Drenicë, më the, po, Po. për mene, a ditë munduam me s'me kalu. Kjo është e vërtet, që kena pas edhe asu përshëndetje, janë filmat. Përpjekjet e mia, të mia, kanë qenë me dol me ju kallëzu që ai nuk është i joni, është grushti bolshevik, nuk është, unë u munu ndërkombëtarëve, se aty ju e dini që Lausha ka qenë një qendër e revolucionit demokratik. Një muj ditë, Kanë ardhur ndërkombëtarë një gjithë muj aty, ditë, po. Pej 45-it e deri me 24-in që ka fillu në Gllogjan, Llausha ka mojt gjendjen që do. Edhe kanë ardhë ndërkombëtarë shumë një me jo, pasi kanë ardhë, po prej krejt botës, gazetarë... Me, me ka e taku në një që jam lin? Me, gjë, ata kanë ardhë në shërbime, ndryshme, kanë kry punë të veta, ju ka interesu, të në shtetet botës kanë ardhë. E di që e taku me shumë. Jo, ju taku, po, të unë e kanë pas bazën. Dhe kem pas për detyrë me ju spjegu që kjo nuk është, mund e shumë me ju spjegu që...